Ishte ora 8 e mëngjesit kur një grup i qytetarëve të komunës së Gjakovës u mblodhën para kishës ortodokse të qytetit për të kundërshtuar kështu ardhjën e pelegrinëve serb me rastin e krishtlindjeve ortodokse. Në mesin e protestuesve ishin qytetarë të cilët ende po i kërkojnë familjarët e tyre të pagjetur. Ata thanë se nuk janë kundër asnjë feje dhe asnjë kombi, por jemi kundër ardhjes së atyre që kryen krime, të cilët nën petkun e pelegrinëve dëshirojnë të vinë në Gjakovë. Ata kriminela nuk e kanë vendin këto, në Gjakovë nuk do të vinë. Nuk do t'i lejojmë kur në nonat apo krejt që ki popull që mbledh, ata këto nuk guxojnë me hi. Për krime që kanë bo, për kallet që kanë bo, për dhunimet që kanë bo, ata s'kan kursy as pleq, paralizun, s'kan kursy as thëmi, s'kan kursy as s'kan hiq. Ne nuk kemi dal kundër ardhës për pelegrinve, po kemi dal kundër ardhës për kriminelve serbë, sepse ata fshien nën petkun e pelegrinve, e vinë në Gjakovë, e në krejtë Kosovën shëtisin si të lirë, nën petkun e pelegrinve. Nënat e viktimave të luftës të cilat mbani në duar fotografit e më të dashurve të tyre, thanë se kjo vizit është një provokim, dhe se nuk lejojmë që ata të cilët bën masakër gjatë vitit 1999 të vinë në Gjakovë në vendin që plaga nuk është shëruar ende. Qytetarët e Gjakovës nuk kanë për t'i harru krimet e tyre. Ata edhe sot e kësaj dite i mbajnë më tepër se 1600 njerëz tanë të cilët e konsiderohen si të zhdukur. Ne kërkojmë pra që drejtësia të vepron, t'i dënon ata të cilët e i lanë nanat pa djem, bija dhe burra, foshnjët e sapo lindura, gra dhe burra të gjithë të pa fajshëm. I vetmi faj tyre ishte se ata ishin shqiptar. Familjarët patën edhe kërkesat e tyre. Të gjinden biton, të zihen kriminelt, të japin përgjësin, kjo është kërkesa jonë kryesore. Kërkesat tona, familjarë janë, që Kosova, që dihalin familjeve, që është në të gjedhje. Ishala, ata dinë se shka do të bojnë për këtë popull, për njështë që si kemi. Uheca tonë, ta këthejnë kokat kada, nga njerë. Të shofin ato familje, qëfar dhinte kanë, qëfar shpirti kanë, a i mundon dishka. Në dyrët e kishës ortodokse, qytetarët vendosen banerin me emrat e serbëve që si pas tyre kanë kryer krime në Gjakovë. Si dhe dy pankarta të tjera me mbi shkrimin i keni duart me Gjak, dhe Gjakova nuk haron. Për gjatë kohës sa dhe u zhvillua protesta, prezente ishte edhe policia Kosovës dhe Kfori Turk. Me këtë rast zyrtarë të lartë të policisë thanë për televizionin Syrivizion se pelegrinët serb nuk kanë paralajmëruar që sot do të vinë në Gjakovë. Mirë po për të qenë gjithçka nën kontroll, ne kemi ndërmarrë masat dhe kemi bërë të gjitha përgatitjet operacionale për këtë protestë. Përkundër temperaturave të ulta, qytetarët qëndruan rreth 3 orë para kishës ortodokse. Mirë po, pelegrinët serb nuk erdhën dhe pastaj filluan të largohen duke marshuar deri në qendër të qytetit. Protesta përfundoi qetë dhe pas një incident.